Marceli, pe i Vështreja. Pe një fshati kull, po jetojnë në Vështre që 50 vjetë. Si postar, këtë zanat tash e punoj me shumë me pasion. Quna në mëngjes, para 8 vi, tirin, tash normal dhejmë 5 ora po punoj. Qëto 10 orë ri, 8, e filloj në ngjitse me një kafe. Baba më ka shumë zanat, kom punu te një postar, ai tash ka ndru jetë në Xhami Mikullusi, ato kom punu 15 vjetë. Ai jem dollë vetë ju im vojtë panvarë. Na kena punu me të tjera sene, me frej, me dizgina, me ato të kalve që përpara im përdur shumë, me që ato kom punu, taj mas një 5 vjetë e kena fillu në pucë. Edhe ma veç me pucë. Me punu me këtë punën tonë për me da pare, për me mojtë familje veç do të më shtërngusha. Për mu nuk o konë edhe letë me rritë rrëthmi me këtë zanat i kom pas për para e më konë edhe me prend këtë i në mbarë, boha kia piqë saj punë. Veç një njëre orë me lypë me morë zanat, se kërë mas një, edhe aj veç ka punu 2 javë ditë edhe mos orë. Asë një i ri, s'ma zanat, unë gjithë mëj me qitë gjdo 5 vjetë një zanat likë për sorës, për shkë edhe në Gjermani për shkë. Me mire përnojnë a punë në se ata. Që përnojnë na, se përnojnë. Punën që bojnë na, unë ambasadës Gjermane që 25 vjetë janë veqë. Ambasadës Gjermane për. Edhe jam unë, të mire sa gjia, Rajf Dolko, të retë na jim punëtor të ambasadës Gjermane. Që i javë në dresin? Që e kena personi që përmen ato, na jena me emën e me mbjemen atje, që jam veqin pucat, unë e pucat, aj orat, aj raba qipsi.